Dashuria s'mjafton është ky filmi i dytë i Drilon Hoxhës ku aksioni, drama, romanca ndërthuren për të sjellë realitetin e shoqërisë sonë artistikisht. Në premierën e filmit morën pjesë kasti i aktorëve dhe shumë të ftuar, të cilët ndoqën edhe filmin dhe duart rrokisnin shumicën e kohës. Clark Morina luan rolin e aktorit protagonist kur ka qenë i vogël. Eksperiencën e dytë në film ai e përshkruan kështu. Eksperienca ime e dytë në film është një eksperiencë e mahnitshme që unë nuk e prisja, por së shpejti ky film do të hapet në gjithë Shqipërinë. Është rol i mirë, nuk është rol i keq. Unë jam shok me djalin, Ledionin, dhe jam kundërshtar me Arbrin. Regjizori Drilon Hoxha thotë se skenat e filmit janë xhiruar në vende të ndryshme të botës për gjatë 2 viteve, që nga idejimi e deri te prodhimi dhe finalizimi i tij. Dashuria s'mjafton në tërësi, jo vetëm në çift, do në familje, por nuk punon, familja fillon të bëjë nazë, jo po pse kështu, jo po ashtu. Çdo thotë, na duan shumë, por duan shumë gjëra për të mbizotruar dashuria. E kam titulluar artistikisht për treguar mesazhin fund filmin që do të bëjmë shumë gjëra që të na mjafton dashuria. Nuk e vërtet është dashuria s'mjafton. Mendoj se si realizuar është më i mirë se i pari. Mendimi im, për sa i përket fabulës, pastaj është për të parë dhe ngelet për të parë opinionin e njerëzve. Kadri Morina gjithashtu ka qenë një mbështetje e madhe për këtë projekt, pasi jo vetëm e ka financuar, por ka qenë shtys i frymzuar nga arti në tërësi. Kam qenë një pëlqyes i artit dhe i skenës, por skenari më pëlqen shumë pasi preki temat reale të ditës që ndodhin sot në Shqipëri dhe është më tepër me brezën e ri. Vetë materiali ose filmi që i kushtohet ngjarjeve që ndodhin në Shqipëri është një film me të vërtetë ku bën që do të ndikoj shumë të brezi arshëm. Djali im është një person që bën që i kushtohet në vëmendje qoftë kërcimi, qoftë aktrimi, qoftë gjithçka artit. Dashuria s'mjafton po shfaqet në kinemat e Tiranës.